Spa ka shkelur kushtetutën me vendim për kufizimin e lirisë lëvizjes së Berishës, kështu është shprehur deputeti i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, lirtur me akuzat e Spak ndaj Sale Berishës për korrupsion. Bardhi deklaroi se ky veprim i nxituar ngre pikpyetje të mëdha mbi Spakun. Bardhi gjithashtu tha se Partia Socialiste ndërhyn në punët e prokurorisë kur dëshiron të pengojë hetimet për çështjet e tyre. Ish-kryeministri Sale Berisha ju është përgjigjur akuzave të SPAK në lidhje me hetimin për çështjen e privatizimit të kompleksit Partizani për dhëndrën e tij Marmut Balltezi. Në një konferencë për mediat, Berisha tha se dhëndri i tij nuk ka marrë as 10% të pronave që takojnë me ligj, duke qenë se është pronar nga gjyqëri. Përfaqësues të policisë së shtetit nga drejtoria e krimit ekonomik kanë mbërritur në vilën e Jamar Mllatezit ditën e sotme në xhirin e Lalzit për të vendosur sekuestrën preventive ndaj kësaj prone. Gjykata ka urdhëruar sekuestrimin e pasurive të Mllatezit, mes tyre edhe kjo vilë. Përfaqësues të policisë së shtetit nga drejtoria e krimit ekonomik kanë hyrë brenda oborrit të vilës dhe kanë kryer dhe procedurat e sekuestrimit. Politologu nga Bosnia-Hercegovina Jasmin Mujanović ka thënë se sulmi terrorist 24 shtatori në bajs të Zveçanit ku mbeti i vrarë shtjerja Efrim Bunjaku tregon se forcat dhe shërbimet ruse të inteligjencës janë ende shumë aktive në Ballkanin Perëndimor. Ata konsiderojnë zonën e Ballkanit Perëndimor si një front të mundshëm të dytë, të tretë dhe madje të katërt kundër pretendimit politik. Aty natyrisht Kosova është zakonisht e rëndësishme, por edhe Bosnia-Hercegovina dhe Mali i Zi. Drejtori i Qendrës për Analizimin në Novi Sad, Aleksandar Popov, ka vlerësuar se ardhja e pesë qytetarë të madhe në Kosovë dhe Serbi të shtunën është tregues i qartë se dialogu i deritanishëm ka hyrë në një rrugë pa krye. Këto komente Popov i bëri në intervistë për Al Jazeera pas përfundimit të takimeve të diplomatëve europian amerikan me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, të cilët ju prezantuan një plan i ri për dialogun, detajet e të cilit zyrtarisht nuk janë bërë publike. Përfaqësuesit e Bashkimit Evropian presin zbatimin e plotë të marrëveshjes së Ohrit sepse nga kjo varet e ardhmja evropiane të dyja palëve. Ky është mesazhi i dhënë pas vizitës së Big Five në Beograd dhe Prishtinë. Vlerëson ish diplomati serb Zoran Milivojević, sipas të cilit mesazhi tani ka pak më shumë persa se 15 duan zbatimin në tavolinë deri në fund të vitit.